Pozitive. Juroj edhe një pasdite të mbarë me momentin, sepse me të vërtet kjo është java kulminuante të temi për shumë gjarje të ndryshme historike që populli ju ka kaluar, andaj shumë momenti do t'i kushtohen këtyre ngjarjeve. Dhe s'ka si të mungoj që sot, momentin e sotëm ta filloj me kushtrim Dumushin, i cili rrjedh nga familia Dumushi. Për të bëma atë familjes Dumushi, jemi mjaftueshëm të njohur, por pikrisht kushtrimi sot është në këtë studio që do të tregoj edhe një ngjarje për një pllak për kujtimore të familjarëve të tij, për të bëma për ato vepra që nuk do të harrohen kur dhe që kanë lënë gjurmë në historinë shqiptare. Përshëndetje zotri Dumushi, mirë se vini në moment. Faleminderit mirë. Është shumë kënaqësi që kemi aq më tepër në këtë datë për kujtimore të themi, për familjarët tuaj, për gjithë Kosovën. Faleminderit shumë. Do të shkruaj të ndalesh atë sepse ka edhe shumë gjenerata të reja që na ndjekin e që duan ta dinë historinë e familjes Dumushi. Kështu që po e fillojmë nga e para që të vazhdojmë pasaj hap pas hapi. Po përsërisht historia e familjes time lidhet edhe me historinë këti vendi, njerëzve të këti vendi dhe familjeve të këtyt në të rinjve, është një histori e cila këto dit, sidomos në vigjiliun e festës madhe, mi kujton shumë momente në të kaluarën, qysh se kam qenë fëmi, dhe kur sot pikërisht sot ka qenë 55 vjetori i demonstratave të vitit 1968. Kështu që u kryu një farë histori dhe ka kalu kjo ngjarje, po kalu në një histori të lavdishme, një ngjarje që pasaj pasohet edhe me shumë historinë atjera. Sot, do më thonë, në 55 vjetorin e demonstratave në shtëpisë time, sot ju vendos një plak për kujtimoren, e cila është inicuar nga shoqata e turgusë politikë, si dhe e devizës shoqëria. Ploka i dedikohet veprimtarisë patriotike të babait tim, agjës time, si dhe gjyshës time, e cila ka qenë një ndër kontribuese të këtë asaj devizje. Sigurisht po shohim edhe pamjet të kësaj plakate të zbuluar, ku kanë marrë pjesë edhe shumë figurat politike. Si u ndjet, ishte të nderuar me prezencën e tyre dhe me praninë e tyre dhe çfarë fjalë shpatën ata për këtë? Kemi qenë njerëz zakonisht të nderuar nga prezenca e presidentes, nga qytetarë të ndryshëm, përvatësues të institucioneve të artit, qytetarë të këtij vendi ka pas mjaft. Po, na ka bu krenar. Ajo shtëpi ashtu kështu zhda ka qenë me shumë njerëz, sepse në të kam ka pas shumë lëvizje, shumë ngjarje, kështu që ishte një ditë emocionuese. Mendoni që ka qenë tashmë koha e dur apo do duhet të kishte ndodhur edhe vite më parë një plakat e tillë? Mi thon drejtën, kjo ka qenë një ngjarje e jashtëzakonisht e madhe 68, apo pas vitit 1968 kanë ardhur ngjarje të tjera deri edhe të ngjarjet të cilat kanë qenë edhe bajagi tragjike për kombin tonë, kështu që disa ngjarje kanë janë mesën arrest për shkak se pas viteve 90 kombeve që ka dalë në një rrugë shumë të madhe, ku ka pas, kemi përjetu edhe vrasje, masakra, tortura, dëbe masiv, kështu që prap jemi të njëmë të që mbas gjithë këtyne prap poplit i kthehet kujtesa e viteve të mëhershme. Që ka ndodhur? Zotëri Dumushi, me ndoni që demonstratat e vitit 1968 kanë qenë vetë se hapi fillestor për demonstratat e tjera pasaj që dhe të pasonin, duke filluar nga vitin 1981, për të mos u ndalur deri në vitet e 90-ta e mëtutje. Ashtu e konsideron se kanë qenë demonstratat të cilat në fakt ka qenë një proces të gjatë i organizimet jo, si që kanë mendu në atë kohës dhe si që kanë thonë edhe pushtetit Jugoslavë, se kanë qenë të rastet, nuk kanë qenë të rastet, kanë qenë pas në shtypje të gjatë dhe kanë qenë mirë të organizuara dhe ka qenë një projekt i jarë zakon shumë i madhë. Për të me ardhë diri taj manifestim gjithë popullorë, sepse nuk ka marrë pjesë vetëm studentat, po shtresa, nga gjitha shtresat e popullit edhe nga gjitha viset, u dashtë organizim, u dashtë kohezion, u dashtë në varë njërën kohezionin edhe bashkimin e kam bunë ndoshta me arsimim, duke mundu edhe mi arsimu, mi qunë për shkolla, mi qunë për kolektive, mi punësu njës, kështu që është një pengjarë matë mojë, mas cilës pasaj pason dëshimi kushtetus, e cilën Kosova e merë juridikësionin, popullë shqiptare me juridikësionin bi Kosovën, pastaj vinë gjenerat demonstratat e 68-ës, e 81-ës, 89-ës, dhe deri te lufta shërimtare.
Na tregoni pak më tepër sepse demonstratave të vitit 1968 ju ka prip pikrisht Osman Dumushi. Edhe na tregoni pak më tepër për gjithë këtë organizim që vetë se ju e përmendat. E kujtoni ose të paktën ju shpërcjell nga brezi në brez? Kur ka ndodhur demonstratat në vitin 1968, unë kam lindur 2 muaj më herët, por ata edhe më kanë lënë emrin kushtrim. Kështu që jam rrit me atë histori dhe me ato ngjarje. Domethënë kur i kam bërë dikon 3-4 vjet, Osmanin e kanë shupi burgut. Dhe pas taj e kam burgu Osmaner në vitin 1974. Në shpi ka qenë një farë atmosfere, më së me thonë, ka qenë atmosfere e triumfuse. Me gjithë se kena pas Osmanin në burg, s'ka qenë vetëm Osmanin, ka qenë edhe shokët e ti, që të kanë qenë, po ashtu njështë të shpisë tonë, kanë qenë shokët e idolit. Në vitin 1973, kur ka dalë për burgut, që atër e kom taku Osmanin. Se e të mu patë kryu në kokën time si një heroj, e kom pasë agjën tim. Edhe sa mësua pak me të, në vitin 1974 e përgosën prapë. Po, ka qenë një ndër organizatorët kryesor të demonstratave, së bashkë me shokët e tyre. Për gjitha ata që nuk e dinë, kush ishte në Nasadije? Në Nasadije ka qenë një gru nga Prishtina, Prishtinase e vjetër, i cilja ka me të veje re, edhe ka qenë një ujë jashtë zakonishtë të menë që më ka qenë shumë humane. Ka rritë Osmanin, Ismailin, edhe Kimetën i ka rritë i si jetim, pa burë, pas taj kërë kam fillu mu shku Ismaili dhe Osmanin, kam fillu marë shokë edhe nga viste tjera në shkollë që i kanë taku dhe në Sadia duke i parë, duke pas atë ndjenin e fëmijive të jetim ose në vështirësi, ka marrë student tjerë në shtëpi, nga dalë-dalje ka shëndruat shtëpi si konvikt për studentët që kanë arë nga vise tjera. Ka gatu, ka qe për mimbajt atë student. Se për balante atë pjesën e sfidave, balafaqimit të ndryshme, të problemeve të ndryshme me Ismailin dhe Osmanin këtë rast, me dy bitë ti? Po, sigurisht i dali i madhë, dashuria për liri, nuk e kam pasë edhe më letë për me i përbalu të gjitha vështërsit. Kurse kjo periuda e burgut, sepse Osmani me të vërtet ka kaluar në periudat të ndryshme në burg? Në periudën e burgut, Osmani në pa të ndërgun në herën e parë në Nishë, ndërsa herën e dytë në Lepoglavë. Ismaili pa të smumë prej kancerit në ato vite dhe masani ka ra bara gjyshës time me ullëtu. Për shumë ullëtimet që i ka po për në Dublon, i kanë zhatë dhe në Lepoglav të Kroacis, i kanë zhatë dhe në 24 orë. Gruja ka qenë me Shami, ka qenë atë kohë, do është ajo me marrë këtë atë barën, po ka qenë grua bajak i stoike. Për cilat ishin atë përjetime, themi këta që i kalen në pjesën e burgët, sepse kur dilnin, kishin shumë qka që ka të rëfenin prionës të tyra, apo jo? Mi e thonë drejten, me sa e di edhe, më sa më ka thonë tjertë, Osmanin në burgë nuk ka kalu shumë mirë. Ka qenë jasë kënë ishtë torturuar, po asë nuk e kom në gjuhë për ato që nga jasë në asë në gjuhë nuk i ka përmendë të torturat që. Po pjesa e studimeve si vijaj? Me Ismailin dhe Osmanin këtë rast, duke pasë të parasysh rëtonat e ndryshme, jashtë zakonisht të vështira. Ismaili ka kry studimet shumë herët, i ka kry në vitin 1963 më dukët, kurse Osmanin ju ka ndërprej studimet gjatë studimet është burgosër dyjarë, pasër mas i ka vazhdu. Pikrisht, por arritit i përfundante apo jo? Po, arritit i përfundante. Dhe kjo është një nga ato lajmet e mira, sepse... Po, arritit i përfundante në ato universitet për cilin ka luftu pastaj, sepse u fitu universitet, u fitu. Po. U shtetu të... Kush pa ka për cilë juve historinë e familjes? Po, më vetë këmë jetu e këmë një moshë, këmë jetu në atë familje, gjyshja ka jetu derivon, pastaj për familjen time është shkruar mjaftë shumë. Ka pasë dhe kam bua disa emisione. Kom qenë aty, i kom pa shumë në gjarë, kom pa shumë njës, kom njës shumë njës. Shë që jem vetë, du më thonë, jem, si me thonë, dëshmitari i historisë të familjes. E për kjo më të letë që du të apërcjelni në prizat e tjera, apo se keni menduar? Sigurisht se po. Po, tash në kohë në internet, po kam përmonizuju mjaftë shumë për këta. Do në haresave që është frenuar, nuk është më që...
se nkutizojmë ose kështu. Ismaili u dekoru në vitet 2012 ose 2013 me urdhin Heroi Kosovës, kurse Osmani urdhin e Liris. Shtu që ka pas, si me tonë, jemi të gjumë që lije në... Pa. Në kujtes. Duke pasur parasysh edhe lidhjen e afërt në organizimet e ndryshme me heroin e vendit ton, me figurën e madhe të Adem Demaçit, i vazhdoni ju lidhjet familjare me familjen Demaçit? Po, jam. Lidhja familjare mes Batista Adem dhe Ismailit nuk është vetëm prej këtyne dyre, po është edhe nga nanat e tyne. Në ato gratë kanë qenë shoqe, sepse ka bashkëvojtur në ato probleme që kanë pasë me fëmijët e tyre. Kështu që unë jam edhe me shqiptarin, jam shok i mirë. Batista Adem e kemi pasë njerë të shtëpisë, e kemi pasë mësues, ka qenë në farë mënyre, në ka bërë dritë në rrugën të cilin në kanë ndjekë, sigurisht edhe prindërit e mi. Ka pasë ndikim sigurisht të madh në rrugën e tyre. Si arritën që demonstratat e vitit 1968 të përhapeshen në shumë vende të Kosovës, duke qenë që për veprimin më të vogël jenë ndëshkuar jo vetë me vite e burg, por edhe me vdekje, ndërsa. Pra e kanë rezikuar jetën e tyre dhe gjithçka që kanë pasë për para. Ashtu është në atë kohë, nuk ka pasë, nuk kemi pasë për kraje, kanë qenë lufta e ftoftë, nuk kemi pasë për kraje nga, si tash, nga shtetë e bashkuara ose nga Perëndimi. Patëm fillu në vitet e 68 disa lëvizje në për Evropë, studentore, edhe ashtu edhe kam fillu, sigurisht, ka qenë motivi madhë për diri, edhe kanë shpartu i demonstratat. Por me të vërtit, do duhej një mobilizim i jashtëzakonshëm, pra një sakrificë jashtëzakonshme. Si arrini të komunikoni njëri me tjetrin që të parhapish, po i krisht ideja e njëjtë, ideali i njëjtë i asaj lëvizje? Nëse më ju tregu kështu, kur patashu në një përvjetor të shkollës në Obilic, u përgjitu figura e babajtim, një i praneshëm aty në uqu dhe të regoj, kur komar në Zansë edhe Ismaili u bërë drejtor, tha në kam letë këtë në Zansë, në ka qutë një urë. Dhe zdishim që abolimim të ura. Tha të ura arë, tha treni për Sërbisë, dhe zbetëm shumë punëtor, tha dhe shkonë me punua. Tha në tha, dhe tyra jonë është që me ndalë këtë rënë. Dhe më në kualifiku sa ma shpetë, minëzon venet e punës tonë, ose përse në vinë nga Sërbija. Shë për dume tonë që kjo organizim ka qenë bajak i shumë dimenzional. Ka qenë në për shkolla, në për familje, në për institucione. Masane, kam pasë një kontakt edhe me pjesën e antarëve të lidhjes komuniste, cilët edhe ato pasaj në një farë mënyri kanë përkra kërkesat e tyre, edhe janë frimëzu që t'i kërkojnë edhe ato pasaj në Federatën Jugoslave. Po. Zotri Dumushi, do të dëshiroja të ndalesha edhe pak tek nëna Sadije, sepse me të vërtetë vuajtjet fundja për fëmijët e tyre janë edhe ajo pjesa emocionale. Sa do që jesh një nënë e fortë, sa do që je një nënë e cila përkushtohet për gjithë ata që i kam pritur në shtëpinë e tyre, duke e kthyer shtëpinë në konflikt, prapse prap ndoshta dhimbja për bitë e saj është disi akoma më ndryshe. Kushdo që e përjeton që është prind e besoj se e ka idenë se për çka po flasim. Por ajo si përjetonte, sidomos këtu pauzat nga burgu në bërë, nga periuda në periud, duke mos mundur që Osmani të pak të nëti përfundën të studimet, edhe me sukses, por theme edhe tjeshte një studenti zakonshëm, si që ka hije një studenti në kohën e vetë më të mirë. Ka qenë grua, prapëtëm, ka qenë grua shumë stoike, ka qenë grua që arsyen e ka përdorë në gjitha situatat e vështira, dhe ka qenë grua që ju ka jepë kurajot të tjerve. Sigurisht e ka pasat dhimbjën e madhe, ujtët e madhe, mirë pa ato i ka më shepë që për të në adhën të tjerve kuraja për të vazhdoar jetën. E cekat që ka qenë edhe në vizit, apo jo, tek Osmani në burg? Po, ka shumë në vizit. Ka shumë në vizit, e ka marrë barën e vizitit, sepse ata nuk kanë vëmë të drejt me shku, gjithë të kush ka mund të shkoj të kushin i prej antarëve të familjes. Me qenë se Ismaili ka qenë u patës të murë, ju ka dorë sajna me shku dhe ka shku në të rëmë. Tregon ka rrëfime të tila se cili ka qenë burgu më famë keq ku Osmani ka kaluar periudën më torturuese? Ka rrëfime për shembol kur atëri kanë që pakët ushqimore, u do është një amaru pakën me shtia të gjona për mja shumë burg, nuk e kanë pranu pakën, një kanë këtu im rapa, nuk e kanë njën, kanë këndo mos mi mja në duat vizitën, ka pasë si për repetiba e këshumë.
Po. Ata kanë qenë në farforme ndëshkim për thatë brustërit. Kanë ndëshkuar në këtë formë, duke ja anullu vizitat, që kjo ka u tunë gjatë problemëria atje, do shtë ndërru këtë gjë dhe. Ose për shemë njerë, asë ma një fiju në burgën e Lepoglavës, ku, ku dashtë mu me u... Me u kërërzu me dur të lidhur, ame në pranga nuk e ka një kanë. Këtu dhe shtatë ndalëm, sepse në biografinë ti thuhet që ai është martuar midis asaj periudës nga burgu në burg. Po, pra më shumë po, në burgu u martu, sepse për të, sigurisht edhe për të, për të pas drejten që ta shgruja tina ta vizitojnë në burg. Sepse atës të ka pas drejt, po da shpe pas një fletë kënore dhe për ata dhe ka ndodhë. Për juve si fëmi, të kësaj dëgjanit këto rëfime, si është aje në gjenja të rriteshet në një frim të tilë? Me thonë drejtën, në asë njerë nuk jam një, jam një si pjesëtarë një familjes të luftare, jo viktim, po luftare dhe kështu që gjithë i këmë ndëgju me krenari edhe edhe më kam bua dhe mu më të fort një jetë edhe i kujtoj pa në farë emocioni po mënej të viktimizimit, por gjithë të triumfit. Gjithashtu, kur flasim për këto qëllimet, është interesant që këto ide nuk është që ka ndryshuar që është nga Lidhja e Prizrenit. Kur i marim ato themi, ato idealet, ato qëllimet, vazhdimisht kanë qenë po aqë prezente edhe në demonstratën vitin 1968, për të vazhduar në demonstratat e tjera. Si i mendoni ato përpjekje tona shekullore për të qenë një shtetë që jemi sot? Për gjitha kërkesat kanë qenë kërkesa për liri, si kur se në prej Lidhjes së Prizrenit edhe kjo ka qenë për liri, për... Republik, për vetëvendosje, për kushtetut, për universitet. Do në kanë qenë kërkesa të natyrshme që i kanë pasë popoj tjerë. Do më thonë, gjdojrë, në gjitha përpike të i ka qenë qëllimi i popë të Shqiptarë të kësë. Është shumë interesante që pavarësia e Republikës sonë që e gëzojmë sa derdhe në vitin 2008, kurse kur këthejmë në brapa ishte vitin 1968, pra u deshtë 40 vite që ne këto idealit i sillnim në pa ose në realitet pas 40 vitesh, pra. Dhe jo vetëm të mos kalim në periudhat e tjera, por po flasim që nga jo periudha organizimit të demonstratave deri më tash. Sot dhe menova të punë, kërë poshë gjitha të mos njerëzve, kërë poshë edhe institucionet e Kosovës, para shpisë në sidomos me nësë të shatë me nësë të të ndorë, gjerë kemi pasë, kemi qenë të përndjekur prej punëtorëve të sigurimi shtetërë sërbë. Dhe zhërë i ka të qenë aty një makinë sërbë, se policisë dhe, ose civile. Po na e kemi vazhdu festë në shpi, ka njëra këna këshirë për ditore, këna po atë qenë aty. Bile, kujtot, një një rinë të edhe ka 24 orë, bile, gjyshë në erën patonë që ajo të mantë tja dhe ati, tha, se gjyna. E sot, në vend tina, kërë i kam po që janë institucionit, për shumë që anë ndryshimi i madhe, dhe u emocionova, dhe vëllon, dhe sa për parave në 27 në torë, e shëfëshim në dykon, duke në apërcija, ta shëfëshim institucionit, duke jo artu, këta dekoruaj shpinë. Ishtë pa jake emocionuse. Flasim pak edhe se si ishen nga këndi ju, a e themi, edhe zhvillimin tonë si shtetë, për gjitha këto vite, por edhe gjendjen tonë të ashta në Balkan, tashmë. Ju me që jeni pjesë e familjarëve, besoj që e keni edhe një perspektivë të tillë. Po, si duket nuk kam përfundu të gjitha, Kosova ndë ndodhë në një trysni edhe pse kemi fitu lirinë. Kosova vazhdan me qenë ndë në trysni ndërkomtare, tash duhet me mirë mbaj që të liri këtë sovranitet. Duhet me vazhdu. Nuk e kemi letë, nuk ka përfundu asë gjitha, ndë jemi në betejat të tjera. Krasë kësaj, duat të ti edhe për kujtimet ndështa më të mira që keni, dërisa jeni rritur, dërisa jeni zhvilluar dhe dërisa jeni bërë kjo që jeni sot. Saj përket familjes, kështu temi edhe duke rrjedhë nga një familje e tjilë. Familja ime edhe shtëpia ime ka qenë zhara apën, kemi pasë zhara shumë njerës, aty jenë kujtimet më të mira. Ndë më nuk kemi pasë... Atë ka artë qyteti, ka nërë shumë intelektual, ka nërë shukë të mi, shukë të motrave. Ka qenë, unë mu i me tonë që në përgjithësi këmë kujtimet e mira në atë familje. Kur të tash, kur mbledheni me familjarët e tjerë, e kemi edhe zonjën dëmoshe si pjesë të familjes në ngushtë uajën? Vlorën. Po. Po, Vlorën, po. Me Vlorën shqimi nga ati gjithë ditë, prapo ta moshtë, ajo shtëpi është si një qerë dhe jona, ku shqimi shpesh, kur kemi probleme, kur kemi
të losh, kur kemi gëzime, krejt aty kemi. Po, një mesaj duat ati edhe, po shojmë edhe foto familjare, zotri Dumoshe, këtu jeni prapi kresht në Florën. Besoj, kjo kujtime më bërë një men, pavarësisht se fotografia po duket bardhezi. Me Florën, bojmë shumë fotografi, po më duket që kemi qenë në aeroportin e Prishtinës, e për cilë shau Florën për dykun. Po më duket që po. Për gjitha ta që duan ta din tashmë, sepse juve ju kemi marrë më shumë si përfaqësues i familjes Dumoshi që trafeni edhe historinë e familjes suaj dhe gjitha këtyre veprave që nuk do të harrohen asnjëherë. Por kushtrim Dumoshi si personalitet, kush është ai? A pyetje e vështirë, jam rritë zhar kom vazhdu të jetoj në Prishtinë. Jam kompanu në punë të ndryshme, jam marrë në viteve 90-90 kom punu në Nën Teres, pastaj një kohë kom punu në biznise private, një kohë kam qenë në delegacion e Kosovës për negociata, ta është vazhdojmë i mbaj dy lokali, janë gastronomike, është deja vu edhe nese bagrem. Si fëmi? Jam i martu, mi kam 5 fëmijë. Me jetë gjatë. Vanderit, edhe një gru. Me jetë gjatë. Mirë, je ndjerë ndë njëherë i kërsnuar, ose i përndjekur, ose i rëzikuar, qofë për një moment të vetëm të jetës, duke që një pjesë e familjës? Zhërë, po më duke që kjo pa të kalun në një farë dhe në normaliteti, kështu që zhërë jam ndjerë i kërsnuar. Nuk jam vriksuar asë njërë, po kam ndjerë që kërsnimi është permanent. Por ka pasur diçka konkrete, themi që mund të ndosh me shikuesit tonë? Konkrete kam qenë, sepse përshka këtë atyre së punës, kam qenë shumë në teren me punën time në shëqatë humanitare në Tereza. Kam qenë në vitet më të fështira në vendet më të nxehta e më të rrezikshme. Shqyrë kemi qenë të kërsnuar. Të kërsnuar kemi qenë pastaj edhe në Prishtinë, edhe si familje kemi qenë të natyrisht. Kemi qenë të uryër, që kërsimin e kemi pasë sekret i popull. Cila ka qenë a e ndjenja të thejmë së momente më kulminant, kur ju e keni ndjerë një frikë të tilë, edhe si ka qenë reagimi juaj? Po, kom pasë prapët të në sëllidhët, me punë po, kom pasë të jam patën qitë në një pushkatim, cili realisht e ka një skenu si pushkatim, kanë qitë pushkë për pjetë, po, ka qenë në bagi, po nuk kam rikësu këmë një disa, shumë se po beke njeri njëtë. Veç e bërë që pështova. Ajo që në mlënë vazhdimisht përshypi gjatë gjithë visitës është se sa me sportivitate keni marë. Gjithë historinë, theme, gjithë këtë fjesë, ndështë atë kërcnime, këtë fjesë që ndështë a ju gjithë kërës dhe ta përbalon të në pot njëtë në formë se që keni. Unë e kam emocione, po me gjithë atë të më nuk kemi qenë në i familje cila kemi qenë të shtypër dhe s'kemi ujtë me që kokën, kokën e kemi ma gjërë në altë, kemi luftu, prandaj edhe luta është pjesë e mirë kërë përën për vende, për popën, për lirinë. Një koment juaj për 28 nëntorin e si vjetëm, që është nesër? Është festa me madhe shqiptare, do të dëshërëja tja uroja gjithë shqiptare dhe në bilin në këtë vigjilet gjërë që vjen ta kemi festë për bashkë dhe të reflektojmë për bashkim kombëtar gjërë, sepse si duket ajë do tjetë projekti ju një fundit. Si gjimë vjandin tonë kënë nëntorë? Përveç pjesës të sportit? Shumë a mirë si që ka qenë. Shumë a mirë si që ka qenë. Pra për të ka për repetivë, shtetë që është organizëm e gjallë, gjërë ndërshën, gjërë luftën. Është më i zhvilluar, jemi në liri. Mendon që jemi më të bashkuar se kur, ne Kosovë-Shqipëri? Paralisht jemi përshak edhe levizet që kemi, levizet e lira që kemi, njojët i kemi, tash kemi të edu dhe njojët matë jemi zbashku, po më në i levizim, që që jemi më të bashkuar. Në mentalitet këmi fillu pak, mi në gjallë një tjetërët, mi gërshetu në muzikë e kretë, që që jemi më të bëshkur. Cila dhe tishtë dëshira juaj më e madhe, që 28 nëntorin e ardhshëm të nga gjeja është të plëcojt një dëshire juaj? Kjo është dëshire kamaqme, naturisht që është bashkimi kombëtar, pa ajo nuk do të ndonë në 28 nëntorin e ardhshëm, po dhe në 28 nëntorin e ardhshëm, isha dhe në ndonë prapë dëshira për ato.
E besoni se do ndodh një ditë? Më rastësisht që neve të mboj ajo dëshirë, sepse ajo dëshirë na mban të bashkuar. Kur ndodh ajo në realitet, ajo nuk e di. Zotëri Dumoshi, ishte shumë kënaqësi t'ju kisha sot në studio. Faleminderit shumë. Faleminderit që ishit prezente dhe ndërua me vërtet për këta pak minuta, sa do pak veprën dhe figurën e familjarëve tuaj. Faleminderit shumë. Të dashur të lëshikoj.